Kryeministri shqiptar në 100 ditët e fundit të kësaj përbërje qeveritare, si duket është teme mbyllur për të gjitha partitë politike nga koalicioni qeveritar. Kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski konfirmoi edhe një herë marrëveshjet që kanë me Bëdin që nga viti 2020 dhe e njëjta ende është në fuqi. Sipas Kovacevskit, koalicionit apo frontit evropian duhet i bashkangjiten partitë që ndajnë idetë e përbashkëta. Ni so Demokratska Unija za Integracija imamo jasen koalicijski dogovor koji što je objavljen javno. Во 2020 година. Секако дека за модалитетите со нив се разговара. Меѓутоа, сметам дека целта за остварување на Европска коалиција, која што ќе предводи еден широк фронт во однос на промовирање на таа идеја, е клучната работа која што ќе ги обедини партиите на следните избори. Kovacevski njofton se për të gjitha vendimet kadrovike që do të merren periudhën e vijim, opinioni do të njoftohet në kohë. E sa i përket aliancës për shqiptarët të cilët këmbgulin të garojnë vetë në zgjedhje, Kovacevski thot se kur bëhen koalicione, me rëndësi është të ndahen vlerat e përbashkëta, e sipas tij, alianca ka përcaktime të tilla programore. Gledajte, ne se raboti za ubeduvanje, bilo da jas ubeduvam nekog ili neko da mu ubeduva mene vo nešto. Се работи за кога се прават коалиции, клучно е да се споделуваат заеднички вредности. Сметам дека Алијанса го има тој капацитет да разговара на такви теми, со оглед на нивниот и кадровски потенцијал и со оглед на нивните програмски определби. Чештјен е кријеминистри шиптаре конфирмоја да нен кријетари и БДИ Збујар Османи. Си пасти и пар кътът чештје, мадје нук ка фаре хапсир пар та дискутуар. Министр të propozuar nga BDI në 100 ditët e fundit do ketë. Kjo është pjesë e marrëveshjes dhe për cilën nuk ka hapësirë për të biseduar. Nuk kemi mbri deri në atë fazë që diskutojmë se si do jenë zgjedhjet në drejtim, a do jemi me çfarë koalicionime kështu me radhë, me cilët kandidat. Tani jemi në fazën e përcaktimit të datës së zgjedhjeve, edhe atë se a do jenë bashk apo do jenë të ndarë. Dhe takimet e fundit që janë bërë me LSDM-n ekskluzivisht janë fokusuar në këtë temë. Për ndryshe se fundmi u fol se LSDM po tenton ta bin BDI-n që të heqë dorë nga kryeministri shqiptar gjatë qeverisë teknike, të shkojnë me kandidatë të përbashkët për president, si dhe me listat të përbashkëta në zgjedhjet parlamentare.